Më bëma miq të Star Plus dhe të Star Sport, jemi si çdo të hënë rubrikën tonë sportive në televizionin e Star Plus. Jemi në javën 22 të superiores, me vllaznin që bën një gjysmë hapi fals në transfert të Rogozhinës ditën e ndjeshme. Ku që bën nuk shumë më shumë se barazimi 0-0 për ballë Rogozhinësve, në një moment ku gjithë prisin fitojnë tre razi pas atyre sukseseve të javës kaluar kundër Kukësit dhe Tiranës. Më ne nuk arriti bëj 3-3 vllaznia. Në vitin 2023. Po, fiks, do të ndalim pak të një fjalë që thejnë. Në fakt, pritej një marsh tjetër për ballë Ignatius, duke qenë edhe atmosferën pozitive që po bisedoronte në ndeshjen e fundur kundër Tiranës ku arritën të fitonte dhe ndoshta pritej diçka më tepër kundër Ignatius, por nuk arritën të dilnin vetëm me një pikë, çka e vështirëson edhe pak në këto momente vllaznin, sepse ndodhet vetëm 5 pikë larg kreut Tirana pas Partizani. Me sa duket titulli i kampion në datë mes tyre tre skuadrave do luftojnë deri në fund. Ne do kemi mundësi për të analizuar këtë javë vllaznin, por edhe Superligën në përgjithësi, kështu që vjen me njëherë prezantimin e ftuarve tan. Një nga trajnerët më të njohur të qytetit tonë, gjithmonë kemi kënaqësinë sa herë kemi në studion e Star Sportit Altin Gjahysa. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma, mirë se vjen. Le të ndalemi pak të një deklaratë e Josës, por sta për hyrje, se pastaj do kemi mundësi për ta zgjeruar, analizuar në përgjithësi vllaznin. Tha që nuk është keq barazimi. Në fundin e ndeshjes, pasi mbaroi takimin me Ignatin. Po, unë jam dakord deri diku me atë pjesë se nuk është keq për arsye se duke po edhe lojën. Tam drejtën Vllaznia bile barazimi që do të më sot për Vllaznin, që do të nesh me Ignatin. Për arsye se nuk e kërkoj, se kërkoj 9 minuta se kërkoj fitoren, se mund të them vetëm 10 minuta në fund. A që ishte të të neshe. Erdi me një humor super, me dy ndeshe shumë të mija për Ballkokësit dhe Tiranës, si kur uli marshin. Vajt, mund jetë kam e automatike, por problemi si kjo është ma mira si pa pikë nuk dolin. Duke po edhe kampionatin, duke po edhe ekipe tjera, unë tham se është një rezultat pozitiv. Por Ignatia ishte ekipi më i dobët, është ekipi më i dobët në ndeshjet e fushës. Bërë nga fushës saj. Po, po, ta kesh edhe gjatë qartë se gjdo ekip kur ka emi nga zni për por mobilizohet. Po, besë e Tiranë e Partizan mobilizohen ekipet, por... A pak më në ishën vëzni. Shpak më në ishën? Do e diskutojmë për gjatë, sepse ishte një ndeshje spektakolare ditën e jente, një disë veteratëve, që me ka të vjetonë. Shënovë, për kë shënovë? Shënovë? Për kë? Për Kosovën. Apo më të gjatë që ishte e pavarësia Kosovës? Ja, ishte një gjë, sinqerisht një gjë. Se kemi disa fotë, për shikojmë pak më vonë. Një gjë, po, shumë e bukur. Duke ditë emrat e vetërave si ishin fush, është gjë e mrekullueshme. Shumë e veçantë. Një nga gazetarët e rinj, por mjaft i suksesshëm tashmë në qytetin tonë, Majnglesh Ivani, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, që na faleminderit për ftesën. Besoj se ke një kritik të vogël për lojën e dje. Shiko, duke marrë parasysh fitoren dhe moralin që kishte Vllaznia pas ndeshjes me Ignatian, realisht unë personalisht prisja një fitore ose edhe një lojë më agresive, paktën për të kërku 3 pikëshin, sepse Ignatia ishte një kundërshtar direkt për Europën. Do me thanë, ishte një fitore 3 pikëshe, plus edhe lënja pas e një rivali direkt, dhe besoj do ishte shumë do me thanë, së në qëllë se do mërnim 3 pikë. Një pikë personalisht nuk ngro. E prisnit, para se të fillon të takime me Ignatit, e prisnit që do arrini vetëm një pikë nga këtë takim, apo duke parë vazhdimësinë që po krijon të Vllaznia? Vllaznia gjatë gjithë sezonit ka pasur probleme me vazhdimësinë, do më thënë ka pasur luatje ose oscilacione. Nuk e prisja në këtë moment, do më thënë që paktën e prisja që të fitonin, do më thënë duke qenë se vinin pas ndeshjes me Tiranën, siç e thash, morali ishte i lartë dhe realisht, do më thënë, duke marrë parasysh se ishin edhe treshja në sulm Mala, Bala e Latifit që tifozët e presin prej kohësh, prisja paktën edhe në sulm një lojë më agresive. Por nuk u shfaqe në nivelin që gjithë e prisin, e në realitet. Si të mos të atë që u largua shumë shpejt, do shtë atë forma fizike nuk është atë. Nuk është në 100% akoma. Do kemi mundësi për diskutuar me te. Futbolist i Tërbunit e vitet e fundit edhe një menager shumë i sukseshëm, sonte me ne, Alcid Tafili. Me mbrëma, mirë se keni ardhur. Mi mama, falim dirë për ftesën. Një vllazni ulje ngritje, po them. Luhatje, jo, ju krijim një vazhdimësi. Po, drejt një vllazni, se po shofim vazhdimësi, ndoshta edhe nga tërsnia rezultateve, sepse po të kishte humbë kundra Ignatjes, do rikthente prep mrapa dhe Tirana do ishte shkëput më shumë,
më starojmë që është një Egnatia me shumë investime, me ke kemi cekte, sepse unë kam përnu me ekipin Egnatia, sa dhe di se kanë investu shumë. E si edhe disa letarë aty së fundi? Po, dhe është sulmuesi kryesor Gytis Paul Laskas, që shënë edhe golin kundër Laskit, po, Litvanezi. Por më ndoj rezultati drejtë, nga mënyrë se si u zhvillua loja. Po pse kjo vazhdim kështu, e tha Majnera shumë mirë ulje ngritje? Po... Për pretenduar kampion, duhet të kesh një standard besëm. Ne pamë që të dyja skuadrat kishin frikë të rrezikoshin për me fitu lojën. Si ta vë një re, e zbën një lojën me sfush, pa aksione, dy luftime, faula. Jo diçka, jo ne lojë për të arktu ne si tifoza. Jo, lojë, me të vërtet nuk ishte arktuese, por duhet rezultati në këto momente, me sensin. Rezultati duhet, por po të kishim humb lojën, të kishim fund ndryshe sot. Prandaj trajneri Mirelosa, si një trajner me shumë eksperiencë kampionatin tonë, është ka bërë llogarit ndryshe. Po, edhe mas të ndeshjes se shpresi jemi të kënaqshëm edhe me një pikë. Në është në fund sezonit ajo pikë do të jetë e vlefshme. Shpresojmë që ti shoh si thua ti. Po e vlefshme për arsye sepse mos harrojmë para dy vitesh mos gabojmë kundër Teutës, ndoshta një pikë do na kishte shpallë kampion. Shumë e vërtetë. Një pikë ndoshta në fund bën llogaritë edhe ja vlen. Ja vlen. Miki studio sot një njerëz që qëndron gjithmonë afër sportit dhe veçanërisht futbollit, Arben Haveri më mbrëmë. Mirë mbrëmë. Vaznia, po flasim në aspektin e tifozëllëkut, herë në ngro, herë jo. Se s'po them, në leftot, por rrug në ngro. Përsaj për këtë neshës fundit, dhe më thanë me Egnatien... Parë rastë të thuaj se nga të dy ekipet. Është vërtet, por mund të shofim e ta krasojmë në dy këndvështrime. Pra, një këndvështrimi i parë është edhe bilanci që Vllaznia ka pas me Egnatien. Shumë vërtet. Edhe nofta, unë e shof në këte aspekt, Vllaznia mori një pikë edhe gjykoj që është pozitive, sepse shpesh herë me disa ekipe, si kur nuk të ecë, dhe ti përpiqesh me e thyat tabun, me e thyat e rezultat, tabun e rezultateve negative. Dhe nofta, këte tha dhe trajneri në fund që jam i kënaqur me një pikë. Po, s'duhet harrojmë se tjetër është duke sa më shumë i afrohemi fundeve të kampionatit, se cili ekip përpiqet me dhënë maksimumin. Jo, e tha mirë edhe Tafili që Egnatia është një ekip që ka pretendime serioze, shumë serioze këtë sezon. Kështu që... Do minimalisht Europën. Pikërisht. Por, nëse bëjmë edhe një krahasim tjetër, me ndeshjen paralele dhe natyrisht krahasojmë kreun e kampionatit, që është Tirana. Do të thonë, Tirana arrin një fitore ndaj Kastrioti që është në fund të rënditjes me një gol në minutën e 100, do të thonë, pra edhe prej aty ajo katapultohet përsëri në krye të klasifikimit me 5 pikë diferencë me Vllaznitë. Pra, po t'i shofim në një plan më gjan, pra, jo vetëm Vllazni, dhe më thanë, unë mendoj që... Vëtë pikë në vendën e para fundit. Është krejtë drejt fakti që trajneri thotë që ne gëzojnë që morëm një pikë edhe është një rezultat pozitiv. Gjukoj që... Po, mund kishte pastro mundësi që të shkëputej dhe është shumë e gëzuar, nuk besoj që do të jetë është pozitiv, nuk mendoj që është ky rezultat. Pavarësisht investimeve, nëse shohim me cilësitë që ka Vllaznia, domethënë i përmendi Maringlenin disa emra shumë veçantë. Absolutisht. Nëse ja luks për kampionatin tonë. Absolutisht, po. Domethënë pra mendoj që po qëse krahasohet me cilësitet, normalisht nuk duhet zhgënjete, duhet të fitohet këtë ndeshje. Po njëkohësisht edhe përsa i përket cilësiteve meriton të jetë kampion i Shqipërisë. Por gjithsesi, domethënë kampionati është i tillë, futet tash sa më shumë që javë të kalojnë, futet po, një rrjedh të tillë që se cilë... Dëmohës ekipet tona që... Po. Janë thuaj se barabarta niveli, nuk ka është se ka dhe shumë diferenca. Divizin shumë. Gjahjusa, qëfar i mungoj Vllaznis në këndvështrimin tuaj? Thëmë drejten, pak kam po pjesën e dytë për asyqë që kam kenë i angazhumë me së vidje, por e para punë që jo atë dëshirë fitore, një mënyrë, një loj apatike, një loj, thëmë drejten, ma të e për kam po lëtorë në tokë, se so të lujtë, futbol. Pra... Pse më ngonë kjo grinta? Duhet a ketë brendë shpekletarët, bëse, nuk mund t'ja imponoj trajnjeraj. A zdiskotohet e a grinta është për mërana, nuk ka trajnjerë si ta e patë
pjesë, grindet po se pote ti vetë, por problemi është se mu në është më shqetësën pak fokti si u boje 15 neshe më të gabusha për bolin dhe s'po e shof aty ku duhet, ku kërkohet. Aty ku presim? Aty ku presim, a normal se ko amin e dim se ku shash bolla, por thëmë drejtë në kam prejkë pak edhe një emision tjetër si edhe mënyra loj si Vllaznia e kërkan, nuk ka shkrejt e plot ose nuk është e përshtatshme për bolin, për sulmuesin kryesor. Pra Vllaznia le të më tepër. Pse jo? Por pse jo? Po ta shikosh për natë. Ka funksionuar realisht me mbrojtësit dhe me shoqërat e krahit dhe po funksionuar. Po çana? Çendra mes fushës. Se aty ekipi ndoshta e ka atë problemin. Pra si dje dinë dhe unë e di, është aja pjesa ati si unë dhe të vazhdoj dhe dhe të këngullit aja jemi dhe që ekipit, zemra ekipit. Aja më nga nështë të kja pjesi edhe të rastet që janë pakta, plus të edhe të gollat, shikojmë edhe gollat. Okej, okay, po kënë vreqë si ku i më gënë ndoshtë gjithë superiores. Por... Po të vërë mërë. Edhe të janë që është ekip, ekipi parë, edhe partizionë që është në gëndë në dy, kësë kanë në lëtar ka që kreativ. Kam drejten, për deri në këtë moment si flasim, Tirana është në vetë me ekipi si kolloj. Problem loj. Mund të thëmë për Partizanin, si unë e kam thonë qysh një po edhe të vazhdem e thonë, si është një ekip si... Nuk mbin. Nuk mbin. Por, përsa i për këtë Vllaznis, normalisht duhet nërshohet pak të moduli i lojës. Ku ta gjerë vjeqin tani, se... Nuk ka shkon problemi... Tre muajt e fundit kampionati. Endri, unë nuk mund të mësaj... Ata letar janë? Nuk ka shkon problemi lojtarët, se lojtarët normalisht të një e din, tilsit e gjithë të cilit që është aty. Por problemi është si duhet përshtat nga të pjesa sulmit, se aty në e nga dopt, të pjesa e me sfush, po të i marrë gjithë neshe, të shikosh me hollësi, me sushorë tonë, hinë pak në zonë. Po, sepse janë... Kja problem. Ti para mbrojtëse, të tre. Atëherë pra, atëherë, që pretendojmë atëherë me shku të porta? Kur ne nuk shofim një mas shpinët, një me sushorë, në rralë. Pra ne thëmve të rënje i din të gjona, nuk jasë të po unë pa mësesis, asë bëhet fjallë, por problemi jasë si duhet gjithë një zhjidhje, duke ditë si kej një balë nësën, duke ditë si emri vetë në bala, i friksan mërëjtjen kënështore. Pra edhe ke mund të nikojnë pak të bala, pra ka presionin e mërëjtësave, jo një po nështë edhe dy, por duhet gjithë mënyra, duhet gjithë moduli lojës. Për me shku të bolla. Se po të shikosh edhe prekit e tupit i ka kajtë pakta. Shumë pakta, realisht. Janë më të e përnosht të njojër, se sa në tukë. Eshte vërtet, eshte vërtet. Pra këtë duhet shikohet, për jos, për stafit dhe për gjithve. Pse, së në tëmë drejten, unë, si altin, këra është personale jemi, unë mund të kisha kënë partizan një... Me sëshori? Me së malaj. Malaj. Esat malaj. Mas balës. Mas balës. Unë, si altin. E ka si edhe të filit e këvazinja malën. Po shkëllëse malë është me mjë i vazinës të sezon. Ta garantoj. Po ta shikosh mënyrën e grindën si ka e litarë në fush, pra është roli bine e me gjithmonë. Ashtë personale. Për duke dhe ta që mund të plëcuat e roli. Ashtë bëhet fjallë. Ashtë të vetëmi si mund dolin më shpimet. Ashtë një të vazinja nuk ka pas formë konstante sa ka pas mala. Ashtë një. Dume thonë, që nga neshja e dytë ose e tretë kur është aktivizu, Mala ka kënë gjithë neshjë në top formë, pa varësysh se ekipi ose ka homo ose ka fitu, Mala ka kënë në top formë. Ashtë të vërtetë, ashtë në lëtarë, ashtë në lëtarë, ma për javë, ma kështëm gjitha neshjët, po ti mështë lëtarë tje, kënë luhatë të mëja, shumë të mëja. Kërë jo, në mëzi është dhe i diku konstantë? Do shta këtë ndeshe të qaloj pak, e vuaj e tek mes fusha? Këtë ndeshe unë nuk mund t'i thush se kush nuk qaloj, se dire sa po t'i mërë për 9 minuta rastet, pra t'i më thush se ashtë për vuaj. Gjithë loja. Pra, për jashtë 10 minut shunit, si që ishë kem ngrohi, se ka të pak të në 2 vjetë, ose edhe këtë kampenat, si Vllaznia, dhe minut ullë të talesht lojen. Ta Filipot, krahasojmë pak edhe me Kreon, me Tiranën. Tirana duket shumë cinike dhe me gjithdo skuadrë. Kurse Vllaznia duket si kur këto skuadrët e vogla dhe nën vlerëson. E pam që ndeshen me Kastriotin... Ose ngecë me ta mëmi, se në gjësim do është nuk kapë. Në minutën e fundit shenoj gol. Nuk dërzohet. Unë e thash edhe për javën në studio, është
Kjo vllaznia si ishte me kundra Tiranës, besoj është vllaznia e kompletume. Po të keni vërë re, fazën e parë kemi pas dëmtime. Po, mrojtje, se ishte kishte mungesa me Ignatje, nuk ishte Harkaj si ishte Smajli. Dhe me thonë me të mungu dyqen në mrojtësat. Po, ju i dhvullatorit që ka mungua gjithë sezon. Kemi pas probleme me sulmin, nuk po shenonim. Eshte dhe problemi se tha presori, me sfërshor nuk janë kreativ. Po të keni vërë re, nuk eshte asiston, kërkush nga ta me sfërshor. Pritën nga ka, gjithmonë. Nuk do thëmë për mburi, po e satë mala, eshte i vetëmi si ka 5 asiste. Me sfërshort në regull nuk shënojnë, po atere duhet shpërdojnë të asistet, paset e fundit, aksione, zhvillimi lojës, edhe volumi lojës. Intensitetin nga njerës ka kënë aty ku duhet, intensiteti lojës. Në shënë presioni para posë. Andaj me këto ekipet, si janë thojës, apak më të vogle, intensiteti lojës duhet jetë shumë i shpetë. Nuk mund të bim gjumë ne ose mënyrën e lojës tyne, në është atë kemi vujtë ne. Plus aty në problematikave se thash dëmtime një atje. Atë janë pjesë e futbollit. Edhe këtë tjetën se puna barazimi si u shpreh trajneri, ai besoi ka thënë mënyra se si shkoi loja. Jo se kanë shku për me marrë barazim atje. Jo, mënyra si shkoi loja, pra jam i kënaqur me këtë rezultat. Se mojësat e krave nuk i kishte të dy. Esin Hakën dhe Smailin. Liri Don Latifi në është asishtë për shmërit e duna, se gjithë menu me se do jetë Dhe dy humbje 3-0 i kagë. Shkoj, Ignatja është një skuadër... Në cilë ekip ka bërë me këtë vazinja këto dy sezonë? Ignatja është një skuadër shumë e mirë investuar. Po t'i marim me emra, do më thonë, duke njësë shën nga portieri Sherri, qendra mbrojtjes Malota atonda që, do më thonë, janë dy qendra mbrojtësit më të mirë. Gjithë ke ekspert superiores. Po, me pak fjallë, dhe nuk ashtë, dhe me thanë, nuk ashtë shudi, po varsisht e emrit vogël që ka Ignatja, nuk ashtë shudi, dhe me thanë që Ignatja të marrin pik në Rogozhin, po të marrin pik në Shkoder ashtë diçka, dhe me thanë që... Ka marrë në Shkoder, po, pra, kanë fit 3 pik në ishin e fazës 2, 0-1, fituana. Humbi Latifi penalti. Po, e kryen dhe dyre në Shkoder, pra nuk janë vetëm një ekip fushë. Por, besoj... Trash, janë mërë doptit e superiores. Shiko, po, realisht mërë në fushë janë ma doptit, do me thonë, ma doptit në superiore, në kampionat. Por, jashtë kanë tregu, do me thonë, që i kanë marrë pikë Partizanit në Tiranë, kanë fitu me Laçin, mërë në Laçë. Dyja kanë mundë Laçin, mërë në Laçë. Po, edhe, do me thonë, Ignatja nuk ka shëdime të marrë pikë, por Vllaznia sigurisht duhet të ishte, besoj duhet të ishte. Jo, duhet të pretendime të Vllaznisë, po them më lehtë. Po pra, nuk është pretendimi i Vllaznisë si para disa viteve që ishte vetëm qendrim superior. Besoj se duhet titulli kampion e kanë deklaruar haptasi. Duhet të ishte më vështirë të tregojnë. Më agresive, por besoj domethënë, po që ky është një mendim im personal, nuk e gjykoj nën teknike, por besoj që kur Jenuzi është në ditë keqe, gjithë pjesa e lidhse me sfushës, me sulmin, do me thonë qëllon, për mu Jenuzi janë shtëritari maj vleshëm i Vllaznisë bashku me Malin, edhe të pak të në personalisht kështë shikoj që kur Jenuzi janë në ditën e ti jëtë mirë, nuk qëllon do me thonë pjesa e lidhse. Pse vuan gjithmonë në transfer të Vllaznia? Shumë pak pika rrim të marri. Natyrisht, po që se ne analizojmë futbolin, gjithmonë futbolin është më i vështirë në transfert, a? Sepse... Ka qene kundër të adikur, bet. Sigur i linë të pikë në Shkodër, fitohen të jashtë. Po. Se thonë të ka presion në tifozërisë Shkodër. Është normale, sepse kur ti e në një ambjent që njëhesh komod, pra jenë... Kur ne gjithë jemi në një ambjent ku themi është buatë s'ka jonë, dhe dhe thanë, pra ti njëshë më komodë edhe normalisht edhe rezultatet vi. Por unë, për te të në diskutimeve, nuk mund të themë për një ndeshje që Vllaznia ka oscilacione, s'ka që në shmëri. Nëse... Jo, se nga që nuk i bënd tre ndeshje njësoj. Atëherë... Nuk e kjo një vijë. Ok, dakord për saj për këtë kësaj, por ne gjithmonë në fundit diskutojmë rezultatet. Po që se ti shikon këto tre vite, dhe më thonë, ka që në rushmëri. Po, pra... Përgjithshmja. E përgjithshmja. Vllaznia është në Kupat e Europës.
dy herë fituese kupës. Vllaznia si mjet, pavarësisht kësaj ndeshje, pavarësisht diferencës 5 pikë, nuk është jashtë objektivave, është mërena objektivave. Pra, po të shofish, për mënyrën vetë se si zhvillohet kampionati jonë, për qëndrueshmërinë e kampionatit, Vllaznia ka qëndrueshmërinë e rezultate. Edhe unë gjykoj që Vllaznia, siç e thash edhe pak më përpara, e ka cualitetin që me viju këte objektive dhe besoj që deri në fund Vllaznia do të jetë pretendente, domethënë për kampionatin. Minimalisht unë shoh Vllaznin kupat e Europës, por duhet ta shoh domethënë mas kaq viteve. Duhet gjithë atë kampionatin e famshëm. Jet kampione sepse i mungon ky kampionat prej shumë vite. Shumë. Por çdo investim mund përkthehet në fitim? Në sukses? Jo. Sepse ne kena pa ekipe... Sepse këtë besoj viti 3 në drejtimin e Xhaferit dhe ka më shumë investime si ndosha të dy vitet së bashku të para. Absolutisht, po. Dhe më thënë, në futbol, po qese do t'ishte kështu atëherë ekipe të cilat kanë investu më shumë se cili do ekip do t'ishin kampion pa diskutushem, por në futbol nuk nëllë kështu, dhe më thënë. Fiton bajen, gjithmoj, nuk mund si ti dhe presedojt. Mund themi edhe tjetër që po qese ti nuk ke investime, doja dalisht. Pra, por nuk është vetëm thjesht pjesa e investimit ajo që në ty në vërtet bën organizimi. Po ka shumë gjëra më anë, domethënë. Po shkon mirë deri diku tek Vllaznia, duke parë vitet e menaxhimit më përpara. Absolutisht mund vjen mirë për shkakun që sot në këtë studio na diskutojmë për pjesën teknike, mes fusha, fulmi, dikur para 3 viteve këtu kena diskutuar. Jo po bashkia, jo po, kështu që është normale, pra. Kjo tregon që disa probleme, domethënë, tashmë janë zgjidhur. Edhe Vllaznia ka, le të thënë, thonat bazamentin ku mund të prollojnë futboll, domethënë për atë për cilin në tani janë të interesuar. Por të prollojnë edhe fitim, se ti ke mbulat shumë. Absolutisht që po, domethënë një ekip që nuk prollon fitim, pra në kuptimin nuk ka rezultat ekonomik, nuk ka gjatësi. Domethënë duhet 5 pikë janë larg. Pra, kam 5 pik larg kreut, si që është Tirana, janë shumë pak brenda objektiva, si e shikon? 5 pik është sena si gjënë. Nuk janë asë që. Kampionatin, dhe më thonë, duke parë... Po duke parë... Duke parë... Vëllin, që janë 10 pik larg, vëllin të nërë. Sa po thë parë pak minuta, që shë Tirana shumë mirë. Tirana është pisë kësa. Zorë që mund të alëshoj, në këtë aspekt, zorë që mund të alëshoj atë shumë kolaj, po themi vëndin e parë. Duke parë... Në gjë pak, në nuk mund të flasim... Bëndë abime që të i Vllaznia, ku ishte 10 pikë parë. Në nuk mund të flasim ka që letë, ku e dinë që ka shumë javë kampionat. Ja në 25 pikë në lojë. Pra, nuk mund të flasim në këtë moment, por 5 pikë që janë shumë. Po të marë më shumë atë, kena vëndin e para fundit me 10 pikë lërkë. Pra janë, që shta, 25 pikë në lojë. Por, thamë drejten... Të marë më shumë për të nërë kasinat e për kampion. Unë noshta kishe kërku pak më atë e për stabilitet të ekipit neshe. Se ka të pakten disa javë si një neshe mirë, një neshe do, një neshe mirë. Pra aji stabiliteti, aja e mesmja, së për në një të akoma së përgjëhet. Por, duke por edhe neshe të fundit, thosh, nën, unë prënej thosh, jam i knaqen alë me piken, si mori me Egnatin. Duke ditë edhe përbodhës e kipas me Egnatin, ko të bojnë shumë edhe një kanë edhe të pjesë anë psikologjike kundështore. Por nuk është gjithë qa kama. Por në gjithë lëta ekspert. Vetëm alivohet është të rinjët. Indri, a ki bërë provë me lytë? Jo, nuk ditë luajot. Ka qëtë. Janë shumë gjona si një kojnë. Po të dretojnë ti. Janë shumë gjona si një kojnë, pra ne jam të të thanë. Por gjithësi, unë e shkam shvejë mas neshës me veterantë, që me këto hapa vëzë një unë e shafë shumë mirë. Me këto hapa. Me këto hapa? Pa. Për kampion apo shumë një për euro? Për kampion nuk mund të flasë, së thosh ka shumë pikë për pora, se a di se nuk mund të thamë 100% për kampion. Jo, për syrën kampion. Për syrën tënë, bro. Mu vetëm e vetëmja frikë si kamur personalisht, është pjesa luhatjes. Neshe me neshe. Pra kjo është si në nështas ngro atë shumë, sa duhet. Por përse për këtë, nështëta si mjetë është i fije më cinike Vllaznia.
se vjet. Vjet ko kanë më ndoshta trajneri. As diskutohet, as vjet, por gjithsesi na unë kam shpreh. As diskutohet, është ai si vendos për gjithçka, por i ka vllaznisi na flasim sot si e tha Lebeni, sot jena të fol për mesëshort, sulmusat, krahat, mbrojtjen. Para 3 vjetëve e na dim për çka kena fol me televizor mrapsht, për me e pojnë vend parë vllaznin, por gjithsesi, falënderim mall dam në Berdariqin. Që e soli këtu? Që e soli këtë vaznit bukur. Po e drejtu e si besoj, duhet a ke një, e ka një notë pozitive. Një gjabë, po t'i mërsh me individa, shumë atë cilësor janë sot. Jo, po thënë drejtu e si të ekipit, jo, ma, jo, lëtarë. Ma, asë diskutohet, po ishte dora ti si e ba një vaznit në bukur. Dhe, thamë se ashtë vasht e tia. Ta i këtheve o një? Bëgëm bërën telefon? E i këthe të afilis, e me në gjithë. Po, e gjithë shamu në nove. E i dojë, që dronë kjo shpreja vazinja e mëllë me të mëllat dhe e vogël me të vogla? Po, këtë në ishit dytë sezon, e kanë të regu një gjatë tilë. Hum me Erzenin, hum me Eknatjan, hum me Kastriotin. Me Bylisin. Me Bylisin, fiton me Partizanin në Tiran, fiton me Tiranin në Tiran dhe merë pikë Tiranit. Lachin, tre herë ka mundu kukësi. Vetëm i sekund, Indri. Nuk ka shtesh, o ka në gjithmonë. Gjithmonë. Gjithmonë? Gjithmonë. Po jo nga që tashmë... Indri, o ka në gjithmonë. Njënë këto ekipet këshu me së njënë, jam informacionë gjithë. Ja, sot është në ishëm e si ka në më përpara. Por gjithmonë vaznia me ekipet e do këto ka posë problem. Po pse kemi këtë problem? Pse gëmë mentalitet? Problem është të vaznia gjithmonë ko lytë. Ok, ku kanë qenë gjithë shkodrani, ku përë këtë pjesë. Do, se ne në hëtë vetë janë qefë, se e kemi atë shpërjet, po përështë... Qo se him të pjesë... Dushë shkodran ka atë. Pon, kur ja do është vlaznis të rëpikë, që gjithë mund... Ekipe do të... Ja, bajnë mandë, se kur duan të ta fili për shumë vlaznin, dyhe ja hoqë i kampionatin Partizanit. Po është pra, është një ashtë... Ate kishin qesh një. Ate kishin qesh një. Partizanit kishin qesh një. Partizanit, përmendim dhe ma është një ekipe si mund të rratë ma letë. Këtë sezon. Këtë sezon. Po që da dy lojtarë shumë të mirë, kapitenin dhe Skukën, bitën dhe Skukën. Bitën dhe Skukën. Unë të thamë drejten të pjesë e Partizanit, në thosha dhe pak më përpora, është një ekip si nuk njep emocion. Nuk është ekip si njep emocion. Tirana të thamë drejten... Vetëm Tirana është konkurent dhejnë për vazin. As një ekip tjetër. As edhe një ekip tjetër, për arsy se Tirana është e frikshme çdo minutë. Po Tirana ka deficitet e veta, u laguaj Smalgeci, Gjigja, dy lojtarë kryesorë. As diskutohet, por po ta marrësh edhe neshën si zhvillohej me Vllaznin, tu? Kishte ardhur barazim, u duk. Kishte ardhur barazim, por ç'a bën Tirana? Tirana pjesën e parë e ja imponoi lojën Vllaznis me bosë si desh Tirana. Dhe pat mi dy të raste të pastra. Ti s'ki pas një rast në pjesë parë. E lam vet ashtu. Ah, mirë. Partizani nuk e shikon Gjahysa në atë prizim për kampion. Por fitoj me 10 lojtarë që minutë në 10-3-0 me Erzenin. Një ekip që i kanë zerë punë gjithë superiorës. Shiko, me Erzenin realisht të poshtë në ishin bëjë një në ishë të mirë. Dhe me thonë, ta mendosh që edhe me 10 lojtarë edhe merë një fitore 3-0, realisht ishte në ishë e mirë. Por bide akort me profesor Gjahysen, sepse në ishë tjera, dhe me thonë, paka shumë si punë e Vllaznisë, dhe ata kanë pas luhatit e tyne. I ka marrë pike Gnatja, i ka mujtë laqë më në Tiranë, prep. Erzeni, prep, në minutat fundit i ka marrë barazimin në Durrësë. Kështu që besoj Tirana është do me thonë, rivale shumë ma fort se Partizani. Partizani mund të vendosi shumë për sezonin e Vllaznis. Është në kupë, është në kampionat. A ty në shumë, dhe? Me Partizani në kupë, i në kualifiku shumë herë, besoj edhe këtë radhe kalojmë. E kalojmë? Besoj. Jo, po unë themë, do vendosi shumë për sezonin e Vllaznis. Vetëm për kupë, s'pun të lasësh. Jo, do vendosi shumë për sezonin, sepse do kemi Kastriot të unë, dhe Partizanin në kupë për kamionat. Po, po, aty fillojnë manejë ata mësuret. Qa do thuesh me këtë? Se kje marrë vjetër. Po, përdojnë kupë? Normal. Pse të mos përdojnë? Po, normal, pra. Pra ne po të thamë, aty nuk mund të thosësh. Kujen kupë? Aty nuk mund të thosësh. Kishe në ishin me Bylisin që lujti Bylisi, Bylis Partizanin lujti Bylisi me formacion 2 në balsh. Për kamionat? Po. Këtë para dy javë që fitoj Partizani një një zera. I rojt i letajt, fitoj i knaqsh, një në shtumë. Kupton? Do me thonë një paracitje. Dy, krejt me dy ftyra, me dy tablo.
Partizani ra balshin në brenda në fushë të vetë, do me thanë që ashtë shumë i mirë ekip që mund balshin fushë vetë dhe qëtë balshi mërë pik në Laç. Jo, mori 3 pik, jo pik, mori 3 pik. Mori 3 pik në Laç. Duhe ndalën pak të ndalën për nga superiore, tek tërbuni, pa drejtësi, pa fund, këto javë. U mundët ditën e djeli, mos nga bëj, apo qëtu unë? Me të morin 2-1. 2 penalti inexistente në Berat. Por të ta një një, trajner i ri është emëruar. Ramadan Dreu, që do jetë. Po, sot e emëru dhe trajner i Ramadan Dreu. Në falenderoj dhe trajnerin si kishë Malet Alert Alcani. Normalisht nuk është vetëm e fajtor, në është ta përgjenin si kalej i skuadra. Dhe është faza dytë, gjithë e dim se bëjnë logarit ndryshe, luet ndoshtë adhe në për tavolina. Shumë. 4 neshit, 3 penalti kundra. Shumë janë. Kur erdhen në dëmtunë në mërëndë pu, ku bë protagonist e arbitri. Ate e kam parë ndeshje me Burrellin, u dukë si kur kishin ardhur në autobus me Burrellin në arbitri. Jo, dhe u shpre vetë edhe arbitri. Ti para rrugë. Ate e s'kemi që flasim për futbol, po besoj drejtuesat, edhe ne duhet fillojmë të marrim masa, në është ta ne në fushë drejtuesat me pjesën tjetër që i takon e tjetër. Pa tjetër, është më e drejtë ashtu. Normal. Sepse kështu prishet gara totalisht. Shumë gjana si në ikojnë më, se të kuptej kretë qartë. Unë të kuptej kretë qartë se i kam kalu një shpinë. Ti kalu veta. Por, më bashkë shumë gjana ti në fushë, po... Nga njësë mundën edhe më shpinë. Një sekundë. Një sekundë. Absolutisht, po. Ja, të kuptej kretë, thashtë se i kam kalu një shpinë. Alcidi nuk mund shpetë, për të atë mund, se luftën e kaj me Koqo Koglimin e Apolonisë dhe me barën e Lushnjës. Ta shme dhe shkëndruat luft politika aty, apo edhe luftin me të mamin e federatës. Aty nuk i ta kanë asidi. Jo, po ashtë e mund. Jo, jo, kjo është faktive. Ashtë faktive, ashtë diskotohet, por unë jam tërë dakot me qëtë asidi. Të buni ishte në katëshën e parë në fillimin e sezonin. Dhe 15 javët e parë ishte në katëshën e parë shumë okej. Në sezonin kaluar ishte në playoff, për të gjithë në superiore. I kam njek, i kam njek. A ka shumë ishte kërru pletarës, apo jo? Indri, i kam njek, por vjen një moment si pra ne i thosh, nuk ka si mund të bojnë ta çdo gjë, se kur janë ta shumë gjonë, pra ne i thosh, por pa këta ancore. Duk i di ta gjonë, se jena Shqipni, du të flasë me realitetin. Pra këtu gjithë që mund të nëllim, në vendin tonë gjithë që mund të nëllim. Tu ashtë problem, tu ashtë mu habit, bo mëse nëllë gjonë, se shumë nëllim gjonë ashtë normale. Vjen një pikë nështë edhe litarë që po hi me lozim, po... Po që fa përluet? Që fa bëjmë. Dhe ashtë problemi malë. Sinqerisht, ashtë problemi malë se një person... Një person... Asë diskotohet, asë diskotohet, pse... Asë motivim nuk kanë... Asë e shëf pak futbolin... Kje e një ikon vetëm 7 vetë në stadiuma? Po. Po të jepo, vjen një të gjona. E lojmë vaznisë, vaznija... Po, përveç vaznisë, në Superlikë... Pra ne janë i të gjona, por gjithësësi unë i urej, Arsidit edhe ekipit tërbunit si unë, janë mosh në Madinë si thjesht qëndrojnë. Po po, pa tjetër, thjesht qëndrojnë. Thjesht qëndrojnë, se e shaf pak fështirë. Ishte ekip që i ka shërbjo shumë shkodrës, shumë vazis në vite. Ka vite, vite si... Ishte një ekip që shkodrë superiore pa... Pa frikë mund të thotë një shkodrë e dytë. Tërbuni deri para neshës me Burrellin ka pas një curi shumë të mirë. Shumë të mirë. Ka mujt Dinamo në Maran Puk, ka mujt, do më thonë, ekipet pretendente që janë në kategorinë e parë. Dhe normalisht, do më thonë, deshe apos deshe e besëm, do më thonë, që kanë probleme me arbitrimin. Tu marë parasysh se dy neshit e funit, sidomos me të morin në Berat këtë javë, dy penalti krejti një eksistente. I kam pa vidjet, por mu nuk jam penalti. Vetëm një shambull, e kena Asirin dhe unë kam kënë pjesë e ekipit tërbunit, atë vjetë me skraporin të jofë, dhe jepet penaltit 117. 1-1 loja, dhe mund penaltia jepet. Topin me sfush jepet penaltit. Pra ne e thosh, me ki vej fajt, ta mund bojnë. Apo plana se pa flasim shqiptarëshe, ashtë një sekund një bërbyn goj si për i gjithësha. Po keni fillor të, po thamë klubit të merë masa, keni bërë në do një ankemi në kundërbërë albitrave? Për momentalisht jo, por nuk... Pa përsi se mediat kanë folur gjitha, realisht kanë folur për këto padrejtësi. E bërit madhe trajneri Alcani, por duke të sheshun gjërat,
Nuk e di, do shohim vazhdimsinë tash. Po që tre, këtë javë do jeni puk. Jemi në puk, po. Kurojnë që të reflektojnë gjithë. Besoj do reflektojnë. Edhe po të çosh angimime ato mesin gjithë anë qytetar. Po po, prandaj po. Nuk ka. Ave viti 2023 duhet të ishin larg këto pjesë, këto gjëra. Jashtë futbollit. Nëse realisht, unë nuk arse ndjeku ekipin kuptoj, po, e tërbunit edhe kategorin e parë, por që... Shtë kategori shumë e egrë, shumë e fortë. Ajo që me i herë mu më shkon nërmen, është nëse nëllin tjela gjana, dhe më thanë, varfrin që i sjellin futbolit. Edhe të ardhmen e zymë që i sjellin futbolit, nëse realisht janë të tjela. Imaginoni, dhe më thanë, që është po themi liga nder të superiores, pra s'po shkojmë më poshtë. Besoj që nëse ka fakte të tilla, duhet ndërhyet më i herë, duhet stabilizohet kjo situatë, gjithmonë duke pas parasysh. Jo, mos goditen qytetet e vogla, ata që duan futbollin, ata që kanë lojtar, pse të goditen? Çështja e goditjes së qyteteve, po çështja e mbrojtjes së futbollit. Pra, futbolli është një lojë populore, një lojë që grumbullon shumë interes, është një lojë masive që sjell publikun në stadiume, sjell para, duhet sjellin ekonomi për ata që merren me futbollin, dhe në qoftë, pra, të gjithë duhet qohen mbrojtje të një futbolli. Vetë futbollit, si... Pra kushdo, prej të lojtarin më i thjesht, deri të presidenti, presidenti federatës gjithë duhet mërojt futbolit, pra kjo është qëllimi. Për te këti qëllimi nuk duhet të shkojnë asë kërkush, dhe më thonë, sepse... Pa tjede. Dami është kolosal. Jurem shumë suksese, që dhe të mështë bërë pa drejtësi, se jemi sigur që dhe dilit mjetonit. Më të do kene ndeshjen e rallës? Dhe best lidhjen e kemë. Pas keni lidhjen e ato vite nuk... Dhe të lezeqëm, sepse ata për të ndonë mjetesën. Para si se janë nura shumë të rrëtë ala. Të janë neshe decisive, të janë neshe... Që ndajnë, profesor. Po, neshe... Bije gjysë më ekipe nga kategoria. Nuk e kuptojë këtë sistem. Realisht, 4 ekipe bije në direkt. 3 direkt duke, dhe? 3 direkt. 4 ekipe në 2 me plejës. Ka mullë, më duket se ka Belgjika, nuk e diku se kam, duke është diqa tjilë. Po, duhet diskutojnë ekipe. 3 bije në direkt edhe 1 plejës. 4 direkt, 2 plejës. 4 di dalë. 2 plejës. 4 di. Êshtë të rëzikshme të skema. Për të thuj, diska shkurtimisht pjesës arbitrimit. Unë besoj, do më thonë që... Po, mandale dhe pak arbitrimin të kë vazinja? Ishte një karton i kuqa jo? Unitja me takë që e bërë... Që e bërë Buletovic? Qiko, nuk jam specialist gjykimit, por për mendimin tim karton i kuq... Karton i kuq. Sepse, gjyqësari theu edhe protokollin e... Varit. Kur thiret varit, thiret gjithmonë për karton kuq. Po ta shikoj me vëmendje edhe kur ka shku me pa te varit, nuk ka pas pamjen e kamerës afër. Ka pas një pamje krejt në krejt, do me thonë krejt në nësore të fushë, nuk ka pas pamjen... Si gazeta që e, si ka mundë si gjithmonë pamjen për vazim mjerë nga lak? A si e nga afër? Këtë nuk e di, që përdi që përdi që përdi që përdi. Për ty, se që ishte karton kuq? Karton kuq sepse edhe lojtarin e pa me Gjakosën. Justifikua që ishte pa qëdhimshme sepse lojtari në atë moment ka qënë me shpinë dhe pastaj është këtyje me takën. Pa qëdhimshme në gjithë dhe faule. Rast konkret kam pa në Champions League ku i kanë dhënë karton të kuq. Nuk e pa më varë. Që se mëso pa dëgjej, është pjesa si a këthy me kam. Po, po. Po, ku në San Marino, Gjermani, la penalti i Gjermanve. Gureckës. E njëta gjë, por edhe karton i kuq. Po përveç se gjithsesi thosh, nuk e kam parë shumë të fesh. Nuk është normale toka është gjithmonë. Po. Thjesht gjithë toka është gjithmonë. E goditi sy. E goditi këtë pjesë a hundit. Po një çarje e mori sidoqoftë. Besoj përveç këtij momenti do ishte një arbitrim i mirë, nuk është se kishte. Jo, Meta është ekspert i ndaj ekipit Brazil, si mes hatri ku. Është ekspert ai. Nisaj. Po, kemi mundi të flokë një sekond. Duhet darën të është takë ajo ndesha 104 vjetorit Vazins, kemi në disa foto shumë interesante, kemi gjahysë në aksion, ti ke qenë aksion e për disa mësh? Mështë e gjerë se pëm dinë. Një pankart, një... Kushe ishin profesor, nga të rego ti?
Ishte një ndeshje miqësore me Ferizën. Një ndeshje miqësore me Ferizën. Veteran të Ferizën. Veteran të Ferizën. Vllaznia veteran të Ferizën. Unë kam pjesë. Tu këtu e Xhajusa. Po, është vërtet. Nuk shënohet për Vllaznin, shënohet për Ferizën, imagjino. Unë kam kanë pjesë e këtij klubit me gjithë këta sportnanc, futbollista që luajnë kundër nesh të Shkodra. Pra kam kanë pjesë e këtij klubit. Një nostalgji besoj. Kam drejtën nostalgji dhe arsivje din mirë se ka luajtur në Kosovë. Kosovë. Aty sincerisht aty mund ta nis veten fjalën futbollist në gjithë aspektet. Sincerisht atë. Pse ka shumë profesionalizëm? Në këtë pjesë janë shumë përpara se na. Në gjithë aspektet. Kjo un mund të flas për veti, kam kanë vitin 2003 dhe llogarit shumë herë. Shumë në të parë. Janë në të parë, un kam kanë në i parë shqiptarë që kam luajtur në Kosovë, me Prishtinën bashkë me të njërin me Dinxhega trajner. Pra këtë i parë. Dhe më ne vazhdoi Ishte një kërkesë klubit Ferizaj, që ishte në janar. Ka një misi shumë bukur e klubi Ferizaj me Vllaznin. Po është një koincidencë, se po i talentuar si lutë me Vllaznis, kena lutë në 99-ën për shlirimin me këtë grup lutash të Ferizaj. Se përkoj 104 vjetori, ishte 15 vjetori i pavarësisë Kosovës një ditë më pas. Pra kena lutë, kena shku në Ferizaj. Dhe ishte një knetësi e tyna, në momentin si ma kërkunin, tham drejtë e ma kënë kërku, pra sy si me bojnë eshe me të sonë Vllaznin, dhe në rame të konë si me president Gjafiri dhe me Po, ishte diçka shumë e bukur, kujtë që me ka të vjetore i Vllaznis. Për diltinë e Vllaznis, dhe ishte për mëni gjabë bukur. Gjithsesi, dhe më thonë... Organizime tila nuk duhet të lirë në harës, qofë me Ferizan, qofë të me ndonjë e këtë tjetër. I kja, si thu ti, është diskutu shumë atë dit, në edhe nga e në lëtarëve nga shokë tonë, të veteranë si... Pra ishë kampionit. Ashtë një gjohë si jina të jelon shumë mrapa. Dhe, thamë drejten, shkosh atë ditë sa djumë, dhe shikosh... Ata e më lëtarësh, ashtë sinqerisht, ashtë nostalgjie po apame. Sepse shumë verë sa të miqësohet legendat e Liverpoolit kundër legendat e Manchester United, legendat e Bayern, janë shumë interesante. Këm vjen këtë Shkodër si ashtë e vetë me gjohë si ashtë harru. Dhe shpresoj, si mi këtë neshje, ta hapim i port, ta hapim i port, ti rikëthem të djem të veteran, mund të thëjmë të shë, se unë i porë jam veteran, por gjithësësi... Jo, ti ke veteran, zi, ki luajtë dhe për 2 muesh, luajtë më adën. I këthujem fush. Së tjo njëtë me golin që zhvilluat? Tham drejten, ishte një knejtësi, duke parë edhe reagimin e litarëve të Kosovës. Ta filin fatë që ta kalen për tjeri. Po, nuk më gjithë nga që të filin. Ja, në tregoj emocionet. Emocionet, tham drejten, emocionet janë që se kam prejkë borin. Ka thëmë sinqerisht, ishte një... Po ta i stadium u bërë i famshëm për esër. Asë diskutuar, a i stadium, por këj publik dhe më fanë e meritan gjithë aspektet. Por, duke parë dhe grupin e atyne të Kosovës, i thamë një falëndrim të malë, në momentin si ata ishin më të e për gëzumë ata si onë të ardhë, si na, thamë. Për respektin, për gjithë. Për respektin dhe gjësha, dhe ashtë dhëtë bëhet edhe një neshe këthimit. Në Ferizaj. Dhe kënë rrë dakord edhe me shokë si jo një, po të bëjmë sa më tepër dhe të organizojnë allë më tepër të pjesa e veteranëve, se sinqeresht është lënë harres. 6 gola shënuat, Vllaznia. Shënoj Vllaznia. 6-5. 6-5. Për Vllaznia. Shënoj një së mujës të ke hipi porë. Ja, po, doli komentar Gjerica, doli djerë komentar. Shiko, unë isha ditë prezent edhe poshtë neshen dhe realisht ishte nostalgji e bukurë që i vjenë fushë, emna, je pësash profesori këtu, po emna si Gjahysa, Cungu, Osja, Zmijani, Dilmalika, Miloti, në thonë edhe në i hemër tjetër, po, Miloti, po, drejtori, edhe Miloti edhe shënoj. Ishte, ka kajnë dhe Sinoni, po, pa të po mujtën. Kon kanë të ftuar gjithë. Ishte i ftuar? Gjithë kon kanë ftuar. Okej. Kon kanë Grima, kon kanë Avenerdani, kon kanë gjithë Avenerdani ishte rrojë ndaj njëri. Gjithë pa sy se di me Grima është shpërbim sportive. Do mësoj më shumë. Tanë edhe në klubin. Realisht është diçka e bukur ti shikosh veteranët e Vllaznisë duke luajt, por për Batut duhet të them diçka, ekipi juaj i gazetarëve i ka shumë veteran pak mujsh në kupën Ramazan Dragomi dhe Imagino, nuk kam mundur gazetar që nuk di gjojë futbol. Nuk kam kënë. Po t'gishe qanë, nuk ishe bërë gjojë. Do ishte ndryshe historia. Po, organizime tira nuk duhe në nëmërës, pa kjetë. Pa dajo në e ndorën si materiale. I këtë ashtë gjenat, pëse se po t'i mash ekipin e Kosovës,
A kuptan se ato bojnë kampionat Kosovë, veteranësh. Ata i ke çdo ky, çdo muaj, çdo dy muaj i ke turnen për Turqi, Maldzi, Kroaci. Po janë të organizuar. Janë shumë, nuk harrojnë Beza. Pas diskutohet. Nuk harrojnë Beza, sepse a mund të harrojmë Isens Mironin? Për solid harrojnë. Tash shikosh edhe janë fush, është kënaqësi e dyfisht. Për Bezin e ri ai mund të lihen harrojnë nëse nuk përmend, nëse nuk sillen skem. Po i tani është janë këto janë. Ta prezantimin si bën ti sonte, si e bëjon, si e bën Asili, si e bën Beni, si e bën si në emër dhe me ditë kush është Isens Mironi, kush është aty në Isens. Isens Mironi me rrallë s'po i rrim të shej përmend gjithë. Vazhdohet. Po. Dorai show si Armando Cungu si Gilman Lika, Gilmani. Nitë Gardenimi. Po, profesor Cungu realizoi nga goditja e dënimit, Gilmani me sprintin e tij, a thosë nuk e ka lënë futbollin, a thosë në ato vite. Shtemëri Gilmani. Jo, më ishte Borshi. Borshi po, bëra Borshi. Po bëra Borshi si dëmtuar. Borshi vogël. Si Borshi vogël. Po, po, po. Nuk duaj të imaj. Tani do ndjekim edhe rezultatet e javës 22. Regjia ju lutem. Ndeshjet të cilat janë zhvilluar, Teuta Kuksi 1-0, Partizani Erzeni 3-0, Kastrioti Tirana 0-1, Egnatia Vllaznia 0-0 dhe Laçi Bylis 0-1. Do shikojmë tani edhe rënditjen e pikëve. Dhe në këto momente Tirana me 40 pik, Partizani 37 pik, Vllaznia 35 pik, Egnatia Erzeni 31 pik, Laçi 29 pik, Teuta 28 pik, Bylis 26 pik, Kuksi 25 pik dhe Kastrioti me 20 pik. Do shikojmë edhe kalendarin e javës së 23-të superiores, ndeshjet të cilat do të zhvillohen në fundjavë, Bylis Egnatia, Kuksi Partizani, Erzeni Laçi, Tirana Teuta, Vllaznia Kastrioti. Ben, një ndeshje në tabelë që këto vitet besoj se se kemi parë. Janë gjithë 10 ekipe, 10-10 në garë. Do është në fundë, shumë pak diferencë. Ka së teot i 20 pikë. Një si ka ka Teut, Tirana me Teuten. Në këtë moment si është Teuta. Kur ka pozitiv për kampionatin, diçka tjetër. Kur ka pak ekipe në një kampionat, normalisht që ngjeshja përgjithsisht është e tillë. Nuk është se janë me 20 ekipe, si që për shembull mund jetë kampionati italian, që diferencat më janë shumë të mëdha. Por ajo që është... Jo, kemi pasur në 10 ekipe, por në fazë 2, zakonisht ishte ndonjë Lushnja, apo Lunia falimentuar që në fillim, o Korabi para disa vitesh, falimentuar dhe që në fillim. Po, të bërë arakpik është për tjere. Po, por duke pas parasysh edhe tjetërën që ju e thatë pak më për para, që janë edhe 25 pik në loj. Janë më shumë se sa pikët e Tiranës që kërësën. Po, është e vërtet, 20 pikë ka Tirana. Kampionati medet i hapur dhe në fund. Po, të shofish edhe progresionet e disa ekipeve, me të vërtet që duhet ekipe të Vllaznia duhet jetë... Erzeni është një surpriz për shumë. Erzeni është një surpriz për shumë, dhe ka prishur logaritë të gjithëve. Surpriz për mua është Teuta. Për keq? Mas marrjes të uzë nga Martini, dhe me thonë kohë një tjetër progresion. Po thua këtë për ju? Po thua këtë për ju? Pa tjetër. Të për ju, pa tjetër. Këtë pesjavshin e fundit, dhe mësë. Duke pas parasysh pra këtë progresion, dhe me thonë kampionati bëhet i frikshën dhe në fund. Pra nej, pa mërësi se ne thamë që për shemë, që Vllaznia është mërë në objektivëve, nuk e se ka dadë në objektivë. Duhet tjetë tepër e vëmendshme, tepër e përqendrume që nuk e në që nuk u morë me Ignatin, të mos lehet me Kastriotin, sepse Kastrioti në të vërtet është një ekip që Tiranës, detyroi Tiranën në minutë i 100 me marë 3 pikëshin. Pra, deri në minutat e fundit, dhe më thënë, ka diskutu me Tiranën loje, kështu që... Ishtë një gojnë e fatë pa ka shumë të janës. Po, dhe humi penaltisë, dhe këshumë... Por, dhe më thënë pra, janë shumë pik në lojë, kështu që... Shumë herë. Se cili e shumë herët me përcaktu gja, por se cili është mërëna... Objektivove të vetë. Jo, në këmë besu se në kamerantin më të egrë dhe më të dërë. Sepse ato aliancët, sikur... Shumë herët me full për pjesën e aleancave, por të më dhejtëm kjo është një... Kishtë një ekip që... Asë diskutohet, aleancët do t'jenë. Absolutisht. Asë diskutohet... Në një konë gjeshën në këtë moment, besa. Por një konë gjeshën. Kjo të regonë si është edhe një kombinat po stabilitet. Asë një skuadrë, por nuk ka të regu
rritje, jo. Por, dy javë mirë, një javë keq. Një javë mirë, një javë keq. Pra, edhe pranera në pjesë edhe të pikë, si janë gjeshëna, ashtë se asë një ekip nuk të regon stabilitet në neshë në neshë. Si të uta do e luftoj për katëshën e parë. Por, mu më bëhet qefi si të këj, noshta Ed Martini do tjetë të më shohë këtë moment. Por, si të këj Tiranës, në këtë moment si ashtë e uta, matë entuziot. Por janë disë, pak të në 3-4 javë të fundit janë pozitive për te. Por ekipi Fane ma një frym tjetër, ma një besim tjetër, ma një... Unë të ndalojnë Tiranën të uta? Unë me këtë rritëm si e pash pak neshin e durësit të tjo, thamë drejten... Mori fitorit meritume me kumë. Meritume, totalisht, pa ne me thamë duke ditë momentin si ashtë të uta, pa ne thamë që është e mirë për Vlaznici në këtë moment është në Tiranën. Ti di mardhënje të uta Tiranën ndër vitë, sa të mira i kanë? Se ka një ngjyrë? Nuk e di, shkoj mirë. Nuk, në këtë moment nuk ka... Nuk ka? Nuk ka shumë të moment? Tosh, janë shumë, vend, papi ekipet si janë pikët, janë një, dy, do nuk levizin pikë shumë, edhe nuk le janë me bëhat për qamje. Por, gjithë se si të tosh, për mua është mirë për Vlaznin, në këtë moment të uta si është në këtë javë me Tiranë. Dhe do të gjerim problem shumë. Po, në basë një statistiket, do më thonë, unë e kam pa, ishte... Uta mundi pa... Jo, po them për ngjeshjen e kampionatit, që nga viti 84, do më thonë nuk ishte kaq distancë të afërt pikësh mes ekipeve. Kush e fiton atë kampionatin? E mban mend? Nuk e mban. Nuk e mban. Është në vitet që kanë tonë ekipet në Shqipëri shumë mirë. Është ndonë, sidomos 82-86, unë kanë, si me Shqiptar, si me Tiran, si me Dinamo, si me Partizan, si me Vlaznik, po kanë bezi arti futbol. Kërë mund të afuesh ti se është kampionat cilësor? Ja, se thosh. Që nërë du? Pa ne, ja, të thëmë të viti si përmëndi, të atë dekoti, ko kanë brezi orë të futbol e shqiptarë. Pa pa, ishtë... Ekipet kanë pas luhatje, nuk ashtë se ko kanë një kampionat cilësor, ekipet gjitha, apo të marrësh, kanë pas luhatje. Shumë. Por një tjetër... Kena po laqin që se kena po kur... Po, laqin e kënë katëshe, bajmën, të dojmë. Shikon dherën e fundit ishtë, një tjetër ndeshje delikate është edhe mes Partizanit dhe Kuksit. Jo, profesor, pse? Kuksi kërkon pjesë. Atë rritëm që ka Kuksi. Unë mendoj se... Me të utë nuk është se nuk luftoj, në pjesën e dytë u mundua. Me gjitha të si e shqipa. Po kërkon pjesë të biletes, Kuksi, ha, pa që e shopë për biletes. Ja, to nuk e dihet. Kanë pas shumë problematika me lëtarë, kanë afru shumë lëtarë, kanë largu shumë lëtarë. Gjithmonë kështu bërë Kuksi. Ka probleme si tribuni? Partizani. Ja, ja, si ka të probleme Kuksi. Partizani transfert a lunë shumë mirë, ka marë pikë, edhe në Kuksi morë pikë. Po, ka fituar zërë me njërë fazin e parë. Po, po, unë mendoj Partizani objektivin e vete e ka kry. Ka mbushur arkat, po zjerë një element shumë të mirë. Europën e ka edhe momentalisht, edhe po nuk fitoj me Kuksin. Dhe me thanë, unë nuk e shofë Partizani për më neltë. Tirana, Vllaznia do jenë këto dyja si do jenë për titull. E ti që ndonë të kjo dyshe? Ate mendoj si objektivin e kanë kryë, si shta dhash. Kja është pozitive për atë lupë. Po, shumë pozitive. Po, kanë ata kjo, ti thuaj në objektiv. Dretuaj si ka shumë ambicioz. Ma tje në fjithim të kampionatit ishin e pare Partizani... Po, që shdo të ranjesh do Partizani do jenë objektiv. Por problemi ja si... I kjo si na kena kërku në është atesh, jo si mjetë, po është të sovjet si... Kjo që thot Beni, që ti gjenerojit të ardhurat? Kja është në është ta njëna lenifije pak mrapa, po thasë për Vlaznin. Pra, që kërkohet? Po njohet shumë të pjesa akademis. Vetëm për cilësin. Akademia shkëllqeu këtë ja me shumë letarë në barë Europën dhe në barë Shqipërinë, sepse një letarë që ka trasfruas fund me Pusti në Azerbajxhan ishë me mirë. Po kja gjo pozitive, po kja kërkohet, një atë cikë në ka kutës që kërkohet. Ta fili për që kërë po ishë realisht me mirë në fitohet kunder vend në dytë sa pa baku. Pse e kam përmandë gjdo emision, jo si mjetë, po... Apo dhe Mikaj të kësë këmë e bërë që luajti shumë mirë, ka pra është pra, si... Vecaj shënoj, Dede shënoj... Po pra, Vecaj pa Dede, normal pa duhet me kanë... Pusi po u jebë dhe ishe më të mirë, këty në lejtarve të tjere, nga Tiranë, nga Partizani, që kanë shku jashtë dhe nuk kanë arritë me bërë performansa. Ashtë në ishe e tret ose e katër. Tret, katër dhe përluar formacion. Po pra, hajë, këtë desha me thanë. Edhe realisht, në ishe në fundit, bërë një shumë parashitjet mirë. Ashtë diçka për të vlerësu, se shkosh nga kategoria e parë. E Pusit. E këtu është problemi. Pa, ka për këtë problemi, pra. Pra ka kry kombinatin.
Edhe... Pra, pse një ta shumë lehtë shumë pa... mes marë në akën e vaznis. Si do mos vaznila që i ka... Punohet. Me këta litra si i kje dhe me këtë pjesë punim në me punu të kja pjesë, vaznin e kje shumë atë fort. Shumë atë fort. Nëso se ben të kjo dole në Europë ndimon shumë, këta tani vaznin, tani. Pa diskutim që... Se mund të reklamo shumë mirë një futbolist. Pa diskutim që ndalja në Europë ndimon, sepse ti nëse dëm me promovu elementin e ri dhe fut në një neshje, edhe nivellit europian... Qofta një element tjetër, nuk po themi se s'bën e ri, sepse as skuka dhe biti nuk është janë shumë të një. Gjithsesi, me të vërtet që Partizani ka arrit një objektiv, por nuk besoj që është i tërhequr nga objektivi kampionat. Por kampion. Sepse kush është ai që nuk don me ka fitu, po nuk don me fitu ma shumë. Me gjithat e, aja që po me nosha, dhe më thonë, është shumë pak për një kampionat, si që është kampionat i Shqiptarë, që të ketë vetëm një transferim, dhe më thonë. Edhe... Po nuk është se kemi atë që treg, në është të letarë ne marri me klirë, ose me... Jo, ne nuk kemi treg farë, dhe më thonë, për që është ja tregut për ne është jërë zavonisht e kufizume, sidomos... Pashaporta ndikon shumë... Sidomos me Europën, dhe më thonë, e kena shumë A kena probleme edhe me dashme, më falë, Bene, të lutem, me dashme shqit edhe një litra prej akademisë, dhe në moshën 17, ti ke problemet moja, nuk mundesh me... Për janë ato regullat e famshme. Jo, je ekstra komunitare, por a punë. Po. Ma ndena regullat tjera, kurse një marim shamë një italian, një kratë me shkullet, atë mundet kretë. E ka shumë të lejtë. Pra edhe kënë një kantena. Por gjithsesi, domethënë duhet. U bën disa transferime interesante, Gjigja u shit, Ismail Geci u shit, Bitri, Skuka, ishin 4-5 transferime që... Rapaj u shit, u këthuja në Mazin, po. Po, gjithsesi, domethënë, okej, janë këto transferime, po gjithsesi është pak për kampionatin shqiptar. Për me dasht, me si edhe që të ardhën asa, kampionatin shqiptar me... Ta gjenërë vetë. Gjenërë pikërisht. Të ketë, po themi... Jo, është të djerë me njekë edhe ne këte filozofi, po thetë edhe profja se... Edhe Partizani, Tirana, po shesin letarë. Është të djerët edhe ne të kemi këte projekt. Po shumë dhe në regullë po kapim kupat e Europës, po alivoden duhet se zbën të me shqitë në verë. Po, kjo është momenti për të shqitë. Smajlin, mërëcin e djarë, unë mendoj duke jo dhanë mundësia është të rritë shumë. Të duke të gati e Smajlin për një transfer një është? Mëndoj dhe fund sezonit, bashkë me në shqit në kupat e Europës, a e mund të bëjnë e la i hapë më të malë. Pa tjede. Minimum i dy ljotarë ti duhet të me shqitë. Lecon edhe vetë budgetin e klubit. Duhet luftohet të këshit. Duhet luftohet shumë. Duhet luftohet, po jo pak lojtarë të Vllaznia janë 12 lojtarë që në fund sezonit ju mbaron kontrata. Një nërë të lojtarë është edhe kapiteni Gurishta që me sa dijon mund të largohet në fund sezonit. E, dhe një lejmë. Bravo. Gurishta. Sa po e dhe një lejmë të afilit, e, di a gjenë ekipin direkt? Jo, në di ku i marron kontrata. Gurishta dhe emisionin. E ko pra një duhet dhe vetë Gurishta. Po e shko transport. Po e Gurishta në drejten Gurishta në dhe për e satë malin do më kishtë ardhë shumë mirë që ti kishtë grumullu komptarja. Besoj të dy ljetarë. Edhe e meritojnë. Edhe e meritojnë sepse kanë janë shfaqë shumë mirë. Sdo mas e paracitje që po banë Gurishta në gjanër. Kanë po paracitje shumë mirë. Duhet këthet vëmendja dhe të komptarës nga Shkodra sepse mirë moshat, po atë ekipi parë. E të këmosha dhe pa drejtësima të Kubazin, nuk ka kushtu në pa drejtësima. Me Kubazin, 4 neshe i 20 gola. E këtë është nusë i maj mirë i kampionatit 17 vjeqarve. Ashtë ka një diferencë për 10 ose 12 golash me vendin e 2. Tua problemi pra, se nuk duhet me bo gola. Ku duhet i bësh golat, apo të këzyro? Në që. Të këzyro? Pa të këzyro. Kastrioj ti në fund ja. Një komend shpejt, nga gjithë zë jemi në fund. Një ekip që duan gjithmonë e gjithë, është një ekip që ka agresiv lojet. Ka agresiv lojet, në është e na se kena, si vëzni. Guardiolin të që është e kastriotja, është të du lojet? Ashtë vetë mentaliteti, ashtë vetë mentaliteti, ashtë vetë ambienti, si e rëthanat klub. Pra ashtë vetë, e kanë përshtatë që matë pjesë agresiv. Por gjithësi, unë thjeshtë thamë, thosh edhe herë. Fitore me shdo kush përësën? Që ose të nga thomë, folë me dhejtë e si pretendojmë për kampion dhe Europë, a dhe si skotohë si do të dhejtë shmatë si një fitohen me zdo kosh, por nuk kërkohet në të njërën se zbanë, për asy se delja shdo... Kërkohet në logikë?
Pra, dënat që cine vet, dënat pjekonin e vet, këto janë dhe momente si nuk ka të bojnë shumë noshta taktika, teknika, skemat, so ka të bojnë shumë ona menore, ona qëtësis, si ka gjithë litor, dhe komunikimi si jep të njëri me litor gjatë javës për atë neshe. Se në shëndë neshe me neshe, pra ne janë të gjana. Pra, shpesoj, por unë tham me fitore. Me fitore? Me fitore. Sukcese, mos i shenu më kundra vazik, por shenu për vazik. Kam shenu dhe kërë. Nuk festoj, kushtë. A dhe kërë më gënë litor. Ke kjellë. Normal duhet ken guximin gjithë të sepse ja i buri në presion ta. Kur ne ishi direkt në skuadron që të Lezhë, se të Lezhë luajn dy skuadron këtë Dibra dhe Somet Tepaj, Tepuk edhe Tepuka luajn pesë skuadron, Hoxha, Itafili, Gjahysa, e kam lënë. Filipi. Gjahysa i vogël. Hoxha ja dit Hoxha që ndërmrojt si. Po. Aty do fitoj. Po normal edhe ne do fitojmë. Ja, s'kemi që diskutojmë. Të rëmë shumë suksese. Suksese. A bjo shampunin e mjesin e rajgjese, sepse me të vërtej të taj që ke transferuar për shpëlqen. Falim dhe. Rëmë shumë suksese. Ku shënëm? Shpresojmë bolla i gjblokohet. Bravo. E Latifi shënëm, nuk ka problem. Edhe Aligova, dhe s'ka problem. Edhe Zogovic. Shënoj kushdo, vetëm të fitojmë. Pra ti mendon që do fitojnë bashkë? Absolutisht, është detyrim, detyrim shtije. Të rëmë shumë suksese, nuk kam gjatë dorë. Po, rali shkontratat ashtu janë. Du më të lejtarëve në fund sezoni të marrën kontrata. Nëse është detyrë shtëpijet, Kastrioti duhet vlerësohet si që vlerësohet Tiranë. Pra nëse ti dënë me arrit një rezultat pozitiv, nuk mund të shkohet se Kastrioti është në fund tabelës edhe Vllaznia automatikisht ka objektivë dhe do të fitojë. Nëse bëhen këto llogari kështu, dhe më thanë për Vllaznin, është gabim i madhë. Kastrioti duhet vlerësohet një lloj si Tiranë. Pra kjo ndeshje duhet vlerësohet si ndeshja e fundit e kampionatit, sepse normalisht që të lesh pikë me Kastriotin, është hapë është shumë hapë falës. Për në shkodranit në për Europë, është edhe Kevin Haveri, që kur në është këllqyshëm të kejimimi, është i vazhuar nga Torino. Normalisht do të qëndrojnë dhe në fund sezonit. Në fushë. Do të qëndrojnë dhe në fund sezonit, më nejë. Dhe shumë sezonit tjetë në Serina. Shumë suksese. Falem dhe. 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 Falem dhe.